Kjo që unë kam në krah, me siguri është Eminemi i Kosovës. Me mua është Jetmiri, përshëndetje Jetmir. Përshëndetje. Por ty Jetmir, më duket se edhe nga moshë është hera parë që merr pjesë në festival. Pse? Është se tani jam fillim karrierës dhe jam krenor që marr pjesë në Sicels muzikor. Okej, okay, kënga mban titullin Un boj haj. Kë bën haj ti? Këngën lart lart. Publikun. Publikun. Me qikat si ke punët, me gocat? Mirë. Mjafton që janë në publik gocat edhe ngrihen haj edhe ato. Teksti i këngës, na fol pak kush ka bërë tekstin, muzikën? Tekstin e kam bërë vetë, muzikën e ka bërë Chipsi, edhe incizimi i këngës është bërë Urban Beats. Je gati besoj për të kënduar këngën Un boj haj nga Jetmiri në skenë. Unë e vi edhe ty të bëj, a qështu e këm qdo mat, po du me të bëj.